das heißt, das ist interessant. Ja. Shkojmë të neni te pika e 4 të renditjes, shurtimi raportit të auditimit të Ministrisë Shëndetësisë për vitin e përfunduar 13 ditor 2016, por këtë çështje përsëri nuk na është përgjigjë pozitivisht Ministri i Shëndetësisë Urani Ismaili. Një përgjigje që na ka ardhur nga ana e tij është që ai nuk ndihet obligues për shkak se raporti përfshin një periudhë ku ai s'ka qenë ministër. Ne e kemi ditë këto, por megjithatë qeveria ka një vimësi dhe secili ministër i cili merr përsipër spaku do të vijë këtu a tregoj për planin e veprimit për adresimin e rekomandimeve që kanë ndodhur në atë periudhë. Unë këto apo e shoh si një papërgjegjësi ti për të përgjigjur ftesë komisionit. Ne e vlerësojmë bashkë si komision, a taftojmë edhe një herë apo ta lëmë në situatë tjetër ku do të trajtojmë edhe raportin e 2017-s, ku në shtatë qatëheri bjenë nërmene që është obligus për me raportu sepse ka morë mandatin, apo mundimi këtë rekomandime tona drejt për drejt mja procedu seancës edhe në seancë me kërku miratimin e rekomandime tona, për normalisht edhe aty me ngritë qëtësimin lidhur me papërgjithsin. Këtë rast një antarit kabinetit qeveritar për të përgjigj obligimeve kushtetuese dhe me rregullore të punës komandës që i ka ndaj neve. Tash mu drejt më thënë pak po çuditë me qasin e ministri, sepse kjo nuk është pa në herë, nuk ka shkëputje të institucionëve, ndrojnë qeverit, shkoni ministri, vjen tjetri, por vazhdimësia aktiviteteve në ministri nuk mund të shihet kështu si shkëputje totale. Unë pak po e marë nështë asi mungesë informacione për obligimet ligjore dhe kushtetuese që ka ministri, ka shi kuvendit, kur dhe që thirët për të raportu. Unë do kisha sugjeru që edhe njëherë me një letër t'i kërkohet nga ana komisioni që ajtë paraqitet. Nështë me një datë, dhe akordu mësë, në kam parasysh edhe agendën e ti, po dhe akordu një ju personalisht me të dhe në ndërë në ashmet komisionit ajtë të vi edhe të japë spaku vlerësimin e ti. Ti shkruat një letër dhe ti sharohet se nuk mera i përgjithsi për raportin e 2016-ës, pa i realisht është i ngarkume dhe do me thënë e ka në përshkrim të detyrave të punës të i adresoj qështet e raportit 2016-ës. Nëse mbas një sharimi ti dhe eventualisht ministri prap gjenë arsye, atëherë ne në kemi autoritetin edhe kemi autorizimin që t'japim rekomandimet tona drejtë seancës plenare. Ministri në fjallë e denë këtë qështje, po sigurisht nuk ka dashur më përball me një ish koleg tina, ish ministër tina, dhe besoj unë nuk du me mbrojt kërkan, se fundët se cilë e dim përgjithsin para institucioneve, sigurisht edhe para këtij institucionit, dhe ne besoj që është mirë të ftojmë ministrin edhe njëherë, pasi që këtë bëj edhe me performancën e ministrisë në tërësi.